Hoş. Kumbabuk mebi. Süfki çefti. Çabuka. Pet. Jogurte. Umruva da ti skači što već. Tamo zbuka. Dana. Džuš. Džuš. Džuš, a Emil. Džuš. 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 Triton. Džuš. Džuš, a Emil. Džuš. Triton. Džuš. Džuš. İnşallah yok ne derse de yok. Cüş. Ne ay gari derse duruşma bu şunkat onda duruyor. Sağ ol güzel ola. Baş. Basma burayın cennet. Yo bre bazeli. Se kem normal me dolmë shku kaserat, jo. Po tash lej hajgarët se dush me pushu. Ke pas sëllë në zamër. Në sëllë vogël, po dush me pushu. Qështu qështu ka marrë menë edhe tyje. S'kom qare për majtë, të pak të një javë. Qene lizët të qyri vetë. Falemderit, kolegë. Falemderit, qështu. A pas probleme me të nëse? Jo, qështu në përë. Bëzi Ali, shumë tensionën e nalë të ki? Jo, që ka djetë të tensionu me ka pas kjo, mirë është. Duhoni, Bëzi Ali, duhoni, shumë pëpinë, duhet me lonë. Me lonë, po në dhe jega. Që që është të shkrujë, që është të bohët. Ku se nëruar, mirë mbrëma. Epilogu i gjeshëm i mledhjes së Komitetit Qendror të Lidhjes e Komunistëve të Jugoslavisë thelloj edhe më shumë për qarjet në këto organizat komunistësh, u tharë në këshillim me kryetarët e Komiteteve Komunale të Lidhjes e Komunistëve. Në Sarajevë vazhdoj Kongresi 8 i Lidhjes e Sindikatave të Bosnjë-Hercegovinës, në Zagrebi filloj punimet Kongresi Lidhjes së Rinisë Socialiste të Kroacisë. Nga bota dhe quam, në Bashkimin Sovjetik për Veç Lituanisë, në Vran Pavarësinë e Shpalli edhe Estonia. Zhura de Gici, ha, bab, bab, kjo nuk durohet, mo. O, më së bo nërvaz, biri jam, mo. Por në e prejnë malin tin, za, bab. Edhe fort mirë për dikush, edhe ti e dim, besa. O, mali rritet, biro, rritet. Gafurri. Gafurri për në e prejnë malin bre fara i hup. Edhe pa fjetë marrës për në vjen ka shpia. O, mali ja këthen, ja këthen, bre. Ja, mali ja, po unë. Unë kom i anolat dur të hojnit, kom i gazu që shprekit mali i huj. O, Murat, Murat! Baba, më të bletupin. Thank you.
Haj, haj. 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 Haj.